Ne i dëshirojmë jetë të gjatë dhe të lumtur afër prindëve jonit të vogël. E tani kalojmë te një tjetër material, mirë po para se të kalojmë, një falënderim shpesh për juve shikues të dashur, gjithashtu një falënderim edhe për sponsorin ton Golden Eagle. Bëhet fjalë për videoklipet e artistëve tanë të cilët postohen ditë ditës shumë më shumë. Këngëtar sa të duash, këngëtare gjithashtu. Mirë po një gjë që e kemi vrejtur ne e ju nuk e dija e keni kuptuar, në videoklipet e artistëve tanë ka shumë skena të përsëritura. Nuk dihet se a është dëshire këngëtarëve tan kjo, apo mos zgjidhje e produksioneve tona. E për detaje më të hollësishme rreth kësaj historie e ndjekim bashkë në vazhdim. Patricia di deserti nietos come ronda. Klipët mbetën si promovimi më i mirë një këngëtare. Deri tek viti 2005 ato ishin të rralla, por sot ka ndryshuar gjithçka dhe klipe po kemi pothuajse secilën ditë që zbardh mëngjesi. Nuk kalon më shumë se 4 muaj nga risitë në projektet të këngëtarëve. Dikur prodhoheshin këngë e prezantoheshin në festival. Xhirimet e fund vitit, top lista, por sot s'ka më interesim për asgjë tjetër veç se vizualizim të këngës me klip. Në rregull, edhe kjo formulë. Por mos është tepruar duke parë skenat e njëjta të klipeve tek të gjithë këngëtarët. Parku i Gërmis, sheshi i qytetit, autostrada Prishtin-Tiranë. Hotelet luksoze janë vetëm disa prej vendeve më të përsëritura në klipet e artistëve tanë. Problemi është që Kosova fillimisht është e vogël, edhe diafazoni unë në aspektin e kinematografisë, fotografisë është shumë i ngushtë, edhe që ajo problemi që një skenë gjirojnë atë vetë produksionet. Pa e realisht faktori kryesor është mungesa lokacionet. Po edhe për shembull na që shpunojna, realisht mas pare bojna idejnë. Të një kur bot ideja gjinën lokacionet bas të ides. Të më thonë nëse na vini prabavije bar dhe ose diçka tjetër, atë në diçka që nuk lunë rral shumë lokacioni, atër përdorëm mujna me përdorë lokacione një, dy, tri herë. Po mundet me kanë një detalj që na vini qatë lokacion. Capital T, Arta Bajrami, Lyrical Son, Ledina Qelo, Genta, Baba Stars, Ylka Kuqi, Kida, Ronela Hajati, Nora Istrefi, Blero, Dafina Zeqiri, Energy Band, Shpadeda, Skivi, 2x2, Ryva Kajtazi, që të gjithë këta kanë skenat e njëta në klipet e tyre. Kur jena në një lokacion, që kena gjiru dhe ma herët, menu në qysh më smodok ma si aj ma herët. Lur rol ndryqimi, rekwizitat, dhe me thonë ka shumë sene që ty ta bujnë me dalupi një skene maherët që i ki gjyru njëtim dhe. Pa e në shumë arsye, pa me nëjë edhe në pianës tonë dhe pianës klientit. Njona për arsye kryesore është buxhete. Nuk ki buxhet për shambull me dalë me eksploru në Kosovë, se edhe Kosova ka venë shumë bukra. Që së janë zvëllu me për shak që e limitum buxhet në ku në kecenet. Capital T dhe kënga tje fundit për një me. Ka skenën identike me Arta Bajramin dhe këngën e saj Provo Bitch. Këto këngë u vizualizua nga Max Production në Shqipëri. Mos të harrojmë që Lyrical Son me klipin e këngës Pse T'Fola dhe Ledina Qelo me Can You Touch Me Baby kanë të njëjtën hapësirë që realizuan klipet e tyre rreth një vit diferencë kënga prej këngës. Fillimisht ishte Lyrical me MF Creative e pastaj Ledina me Enter Median. Genta Ismaili, Dafina Zeqiri dhe Adelina Tahiri shfrytëzuan të njëjtën shtëpi që është rrugës për parkun e Gërmis për të realizuar klipet. Pa ty, Hajde Maknej dhe Trilioner. Kjo shtëpi u shfrytëzua në të trija klipet nga tri produksione komplet të ndryshme. Klipi i fundit i publikuar nga BS Hajtre, po përflitet vazhdimisht. Kësa herë kemi në shënjestër për pjesën interesante që bartë brenda klipet. Ylka Kuqi, Me i Malkuar dhe Gero Gjizi kanë të ngjashëm koltukun me ngjyrë ari në klip. Këngëtarëve tanë siç duket ju ka kaluar ajo euforia për të pasur veturat e shtrenjta në klipe, tani luftojnë për karrige. Nuk po i vëm faj as Ylkës e as Getit, por produksionit Max, që ka realizuar të dy klipet e kaluar një detaj i tillë të përsëritur. Kida, Bonizo dhe Ronela Hajati me Agon Amiga e Veçna kishin zgjedhur Intermedian të jenë pjesë e ekipës. Por që të dyja kanë të shfrytzuar pjesën e njëjtë në klipe, dhomën në bardhë në objektin e Klan Kosova. Këtë hapësirë ka shfrytzuar edhe Imagine Films me klipin e ri të Adrina Tahirit, i cili ende nuk është publikuar. Kthehemi nga hotelet tona dhe shumë një mori klipesh të realizuara në to. Blero, Nora, Geti, Dafina, Sony janë ata që shfrytzuan hotelin luksoz në qendrën e qytetit.
Luksi që ofron duke që i ka bërë këngëtarët tan të uritur për qenë pjesë e tij të paktën me klipe. Apo produksionet tona kanë më të lehtë të jenë në një vend ku është i përmbushur. Përveç klipeve, u bën e u stërbën fotosesione, reklama të ndryshme, saqë ne e mësuam milimetër për milimetër këtë hotel. Urojmë dhe shpresojmë që të mos përsëritet më kjo hapësirë. Energy Band, Shpadeda, Skivi, Adrian Gagja e Floriani janë disa të tjerë që shfrytëzuan sheshin e Prishtinës për klipet e tyre, disa nga dashuria e disa nga mos zgjidhja. Nora, Blero, Shkurta e Morena kanë klipet e fundit të realizuara në një nga hotelet tona të qytetit, që të katërt nuk i ekën pjesës së arit e këti objekti. Nëse ndalim e mendojnë për një moment, klipe ka me mjera, po jo që dalojnë shumë nga njëri tjetëri. Kur do të bëhemi industri e denjë në të gjitha fushat, shpresa vdes se fundit.